had a Nike. Crown. Oh, not worthy. MC Chupa, ta u zemrën Chup, falenderit shumë. Këndo ku je bruda. Chup, shumë falenderit bani. Ta u zemrën. 20 sekunda. MMV, thank you. Sekunda herë 3. Që, vishë edhe një lullë të kështë që dikush e kështë më kopë. Po, gjunjë, se nuk hime me kështë njerës që e kanë skorin 200. Qop, shumë falenderit, balë, ta o zemën. E, not worth. O, not worth, si e normal. E, 15.000. 15.000. Më më vaja, kanë qpu. Ja, unë e si të noli lojve. O, gëtë të jolem. O, MC Qopa, godet për sëri. Qop, seksi. U, jam bon. Not worth. Altin, ku je i madhë. Në ndunë merë trash. Po, merë trash avere. O, në thash vishë edhe një lullë. Do me thonë për një lullë, në unë për jarë treshe. Katastrofë. Qupë, shumë fandirë, pa. Shumë fandirë, më shuarë që hezë, pa. Fandirë, shumë, respekt. Respekt, pa. I madhë, qupë. Më tranoj kënjirë, më tranoj. Jo, bal, jo, këtë lojsh në merë kërqysh. Këtë lojsh në merë shumë kërqysh, bal. Jalë, shënaj kësh në i planet shumë për shërë. Unë, je ikë shumë largë, bal, je ikë shumë largë, bravo, Allah të koftë, je ikë shumë largë, bal, s'mujna. Runë ose zdijet, janë të zi diqka. Ej, not worth. O, psikopat. Ode. Zvesaj, edhe pak jëmë të lujtë me këtanë.